mierimă duai, păr se umplă duai. Cu ieta ăște mir, cu ne cheminietă și t-avem realitate. Să se ieta nu că vrea. Mirë brama të gjithëve dhe mirë se erdhët në spektaklin e madh Odeon. Kemi thënë se fjala Odeon, si pas i lirishtës së vjetër, nënkupton sheshin e fjales së mirë dhe muzikës së bukur. Dhe kjo muzikë, do të vi më njëherë për mes kaptinës e parë, Bëhuyl, dhe me miken tuaj të parë, protagonisten e këngës, zonjen e rëndë, Shahindere Bërlajolli. Mirë se erdhe. Urdhën ju lutëm. Jelo? Ja. Mirë je? Shumë mirë. Si ke kalu? Mirë. Zoni e rënd e këngës, Shahindere Bërlajolli. Një përmirësim vogël. Edhe stafa. Edhe stafa, të lutëm, asë një herë. Kur jemi të stafa? Me gjitha të, po jetoni më shumë në Gostivar, a në Prishtin, apo në? Në gjitha të rojë shqiptare, aty ku ka shqiptare. Zonjë nderuar, Zoja Shahindere. Shoqja Shahindere. Shoqja Shahindere. Se na jemi kolegë Shahindere. Kush ka qenë kumbara i këngës suaj të parë? Apo më mirë, kush kanë qenë bashkëpunëtorët? Tuaj, me cilë keni bashkëpunuar dhe jeni sot kjo këngëtare, kjo artiste e skenes. Po ja filloj prej sfarit. Kumbari parë, që e ka zbuluar talentin tim si këngëtare, është profesori im i nderuar, të cilit i jam bërë për çdo gjë, çdo shëti që e kam bërë, duke i falimderuar atij, edhe vllaut tim të cilin shumë e dua edhe respektoj, Ekrem Bërlajolli dhe Muhamet Belegu. Kurse për karrierën e më teshme timen, duke i falimderuar kompozitorve të shquar të asaj kohë, mirisht shumica e tyre nuk gjinden mesin e të gjallëve, unë kam një fond bajagi të madh të këngëve të bukra, këngë të cilat i kam interpretuar në festivalin. Bashk me gjitha ta krijuës, dhe ju si një këngëtare, një artiste e shkëlqyer, keni bërë epokë të lavdishme në muzikën shqiptare. Në sa festivale keni kënduar? Unë kam filluar prej vitit 1965, gjersa isha normaliste këtu në Prishtinë. Do me thanë, kam debituar si këngëtare festivaleve, në mesin e këngëtarve të shquar të asaj kohë, si Nexhmie Pagarusha, Liliana, Ismet Peja, më si numëroj. Shumë do ajen të tjerë. Edhe shumë do ajen të tjerë, për që kam pasë nderin. Unë isha të herë shumë e re, këndova këngën e kompozitorit Isak Muçolli, kënga titullohe Lules. Prej atëherë, e gjerë në vitin 72, unë isha gjithmonë e pranishme në festivale, duke i falimderuar kompozitorve, të cilët në atë kohë shkruajshin enkas për këngëtarë të cilët mendojnëshin se do t'ja interpretojnë këngët ashtu si dojnë ata. E, unë e këm pasë qatë fatë,
i kam këndu gati gjithë kompozitorëve. Nga një këngë. Dhe ju, në vazhdimësi, më vonë jeni martuar me një muzikëtar të famshëm e me nam, ndjes pas, ndërim për të për jetë e motë. Dhe tërë familja juaj, dhe tërë familja juaj, pastaj, po thuj se të gjithë, keni vazhduar rrugtimin tuaj si muzikëtar. Po, bashkëshorti imi ndjerë, ka qenë një kompozitor i shquar, një muzicient me një vesh të hatashëm. Me një fjalë ka qenë njëri shumë i madhë. Mjerisht që se ka sot rinijate e ti komponante si gjithin të aja zbukur. Me gjithate, të gjitha ato këngë që ju i keni kënduar dhe që i kanë bërë këta artistë të famshëm, ndërta edhe në Verstafaj, bashorti juaj, ne do t'i risjelim, do t'i risjelim me shumë pietet, sepse janë gravura të fuqishme në atë piramidën e madhe të kulturës shqiptare, gjithësisht të muzikës shqiptare. Artisti popullor, dikur ka krijuar një këngë shumë të bukur. Para shumë e shumë vitesh e keni kënduar ju, dhe si një hit fuqishëm e keni sjell në hapësirën bar shqiptare. Këndohet edhe sot. Sonte do të risjell një këngëtar i ri. Zonja dhe zotri, do t'a risjell një këngë nga repertori i bujshëm i Shahindere Bërlajollit, konkurenti i par i kësaj mbramje, Elbasan Hajdari. Ofroni, ofroni të gjithë, do të këndojmë së bashku një hit të përjetëshëm të madhërishmes Shahindere Bërlajolli. O Bilbil, Stafaj, me... O Bilbil me pika pika, po këndona O Bilbil.